Përshëndetje dhe mirë se erdhën në kanalin tim. Për të gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Claudia dhe këtu jemi në një video haul të disa produkteve apo veshjeve që unë kam blerë për Calvin. HM-ja apo H&M. Më kam blerë disa produkte të HM-ja, sepse mua më pëlqen shumë fare. Dhe mendoj se të gjitha produktet që kam blerë deri tani tek HM-ja janë të gjitha të një cilësie shumë të mirë dhe që mua më kanë rezistuar këto gjë me Calvin. Kjo do të jetë një haul i vogël, sepse unë nuk kam blerë shumë rroba, të paktën jo aq shumë sa që ky haul të zgjatet. Kam blerë gjithsej në total 5, 7, 10 14 produkte, por vinë në sete. Po e hap, i kam nxjerrë të gjitha këtu, nuk i kam hap akoma, nuk i kam hequr nga qesja, përveç një produkti që kam parë për të parë masën. Këtu pastaj është ka ardhur kjo letra e kthimit, në rast se mua nuk më hyn në punë një produkt apo është një masë më e madhe apo unë dua ta ndryshoj sepse materiali nuk është siç është përshkruar etj. Etj. Kjo është ajo letra e kthimit të postës, ju do ta ngjisni tek posta. Siç u thash, erdhi me atë qelcen e madhe dhe ka dhe këto. Po ja u tregoj direkt, po nis direkt nga e para. Ju e dini që unë blej gjithmonë dhe shpesh rroba për Calvin sepse dihet që fëmijët janë gjithmonë në rritje dhe nuk i bëjnë më rrobat e kaluara për plus dhe nga larja ato e humbasin atë ngjyrë, atë shkëlqimin, atë nuk e di atë bukurinë që kanë, kështu që është e nevojshme gjithmonë që të blihen rroba. Dhe tani unë kam bler dy sete. Ky seti është që mund ta përdorësh dhe në gjumë ose fëmijët të qëndrojnë në shtëpi, ose të edhe mund të shkojnë në çerdhe me këtë. Për shembull, është shumë i mirë. Mund të afroj këtu afër. Masa është 98, që është për 2-3 vjeç. Por këto duken edhe më të mëdha në trup, sepse un kam dhe 98-ta që janë ndryshe. Edhe kështu që këto janë fix masa e Calvinit dhe i shkojnë perfekt. Materiali dihet që është pambuk dhe është me mikin, është shumë i bukur. Pastaj këtu janë tutat. Edhe tutat kanë elastik në mes dhe kanë këtu poshtë këto si tip që ngushtojnë pa këmbën, do me të në qërin mirë. Mua më pëlqenjë. Testi, ky set është gogja i bukur dhe ky vinte 2 me 2 copë. Dhe ky seti ka kushtuar shlafën tuk, po, ky ka kushtuar 18 euro, dhe me thonë 17.99. Dhe seti i dytë, apo kompleti i dytë është ky, me këtë ngjyrë, po me personazhet e Disney. Është kjo ngjyra si, nuk e di si blu, apo si mente, më pëlqen shumë, është shumë e bukur. Edhe kjo është pothuajse e njëjti model me të parën, duke qenë se vin set, por thjesht i ndryshon ngjyra dhe personazhet. Me këtë pjesën elastiku, që është shumë e mirë, edhe këtu poshtë, dhe materiali pambuk, që është shumë e mirë. Mua këto më pëlqenjë, si që thash, unë jam shumë e kënaqur nga produktet e HM-s. Edhe kështu, unë nuk i kam lërë akoma, sepse nuk i kam heqë akoma nga qesa që t'i laj, ma dje thot kanë ardhë, dhe kështu që unë nuk ja kam provuar fare Calvinit, sepse nuk i kam lërë ende, por e di që i ka shumë mirë, sepse këtë mas përdorin. Këtu janë dy bluza, është një ngjyrë është kafe, një tjetër është beige, me via, dhe janë kështu, dhe këtë dhe duja vinë set. Kjo është në rush, po material pambuk, edhe po e njëjta masë, e ka marrë gjitha dhe të njëjtën masë. Nuk janë shumë të vogla, me thëmë dhe drejten, janë po më mirë që t'jenë pakës më të gjera dhe pakës më të gjata, sepse duke qënë se lahen, pambuku e ka vetin që të t'kurret pak, dhe kështu që të më herës tjetër mos i rinë të shkurdra. Dhe kjo është pjesa tjetër, kjo është shumë e thjeshtë, por ai ka një pal pantalona kështu në këtë ngjyrë, edhe ndërgjën shumë bukur qofse do t'i vesh bashk. Dhe ky ka kushtuar, do me thëmë këto dy bluzet kanë kushtuar 8 euro, pra 7,99 euro, po 8 euro, po ja u marrë blerën të sakt. Unë këto i kam blerë tek faqa zyrtare e HM-s, dhe këto kanë ardhur, nuk e di, as 4 ditë ndoshta, nuk kam. Gjithë paketimi ka kushtuar të gjitha gjërat që unë kam blerë, do me thënë ka kushtuar 62 euro, 2 euro i ka marrë zbritje, do me thënë bënte 64 dhe 62 përfundimi, sepse 2 euro i mora zbritje. Këtu pastaj është një set me 3 badi, badit janë të preferuar a thona akoma, sepse ne e mbajmë do njëherë pampersin, ne e mbajmë do njëherë me të dhe drejtën, këto janë gogjat të gjata,
dhe janë material dhe këto pambuk dhe janë shumë shumë të bukura, e njëjta mas, dhe kjo është pambuk organik, mund të shikoni edhe nga afër, është shumë e bukur me këto balonat, dhe si kjo ka marrë 3, duke qenë se ai ka, por unë ja ka marrë pjesën më të madhe, ju e keni parë në videot e tjera që ka marrë pak me golf, dhe këto i dua më tepër për të qëndruar në shtëpi, sepse këtu në shtëpi dihet që temperatura është shumë mirë, temperatura e ambientit është perfekte dhe ai nuk ka nevojë për asgjë tjetër përveç se një bati dhe ndonjëherë ndonjë kanotiere. Është dhe kjo ngjyra po ashtu njësoj. Dhe është dhe kjo e verdha si mustard, është shumë e bukur. Edhe kjo këton organik sepse janë të treja njësoj. Të treja këto kanë kushtuar 14.99, pra 15 euro. Dhe tani herdhëm dhe tek produkti fundit, që është ky këtu. Dhe këtu janë 5 bluza. Ju do shtoni pse s'ke marrë gjëra të trasha, gjëra dimërore. Unë nuk kam marrë ato sepse duke qenë se Calvini dhe në çerdhe kur shkon është super ngrohtë. Dhe në shtëpi ku është super ngrohtë, edhe nuk është e nevojshme që ai të vishet shumë trash apo me bluza dimri ose me bluza kështu si leshi që t'jen ose deve që t'jen të trasha, sepse nuk është e nevojshme, për shumë unë kam vesh tani këtë bluzën, por realisht këtu është shumë vap, sepse ne e mbajmë ambientin 22-23, nojherë dhe 25 grad, brënda në shpi, edhe kështu që nuk është e nevojshme, si që thash dhe të kopshti po ashtu ka ngrose, dhe unë i vesh nojherë në një nga ta golfat e vogël të vegjër që janë kështu pambuk, i vesh dhe një badi tjetër ose një nga këto bluzat që unë i kam bërë dhe ajo është në rregull. Pra po i hap këto, që mos të mbaj shumë e muhabet. Dhe voilà, janë 5 bluza, janë shumë të bukura. Masa është po e njëjtë, janë 2-3 vjeç për 98 cm dhe kështu. Si që thash janë më të mëdha se sa masa, mendoj unë, por janë vërtet shumë të mira. Kjo e para është me gjirafën, personazhet e preferuara të Calvinit janë kafshët, do me thënë kur i shef këto gëzohet shumë, kështu që besoj dhe kjo dhe t'i pëlqej. Dhe thot we are old friends. Dhe kjo është pambuk, të gjitha këto janë pambuk. Dhe si që thash të mbajnë goxha ngrohtë dihet si që mba pambuku. Dizajnë e dytë është me makina, prap me kafsh. Qikojnë i dhe nga afër dhe kjo pambuk. Dizajni tretë është kjo vetëm gri, gjyra të thjeshta, bazike. Kanë dhe pakës elasticitet, më duket mua, edhe një po kështu. Këto janë gjyrat e mia të preferuara, unë këto gjyra e gjej gjithmonë vetëm tek HM-ja dhe më pëlqej në fakt. Këto janë bluza shumë praktike, për shumë për shtëpi janë perfekt, ose kur deri jashtë dhe si që thash kur e qojnë qerë dhe një badi i poshtë edhe kjo si për gjanë perfekt fare dhe duket dhe shumë bukur dhe fëmija shumë rahat. Këto, dhe me thënë këtu ishim 5, kjo seti me 5 produkte ka kushtuar 25 euro. Kjo ka kushtuar më tepër, por duhet llogaritur që janë 5 bluza. Si që thash, e gjithë porosia në total shkoj 62 euro, pasi në fillim fare mora dhe 2 euro zbritje. Porosia nuk ka vonuar fare, nuk e di, erdi shumë shpejt me thënë drejtën, e prisni më vonë, por as 4 ditë, 3 ditë. Dhe kështu, këto ishin gjërat që unë i bleva Calvinit. Në këtë periudhë nuk është i kam bler shumë rroba, me thënë drejtën, i kemi bler shumë lodra dhe i kemi bler më tepër se ç'duhet, sepse nuk e di, ndoshta është dhe ky muaj dhjetorit dhe jemi përpjekur që çdo ditë ta bënim të lumtur me ndonjë gjë dhe i kemi bler shumë lodra. Dhe të gjitha që i kemi bler janë gjitha Lego ose Playmobil që janë këto lodrat e vogla që ai mund të luaj. Dhe kështu. Por okay, le të mbethemi tek kjo video, tek ky haul. Kjo ishte një haul i vogël me disa produkte, pra 15 produkte sa ishin këto në total. Kështu, unë do t'ju falenderoj që keni qëndruar me mua, nëse ju intereson këto rroba mund t'i gjeni të gjitha tek HM-ja. Dhe kështu, faleminderit që qëndruat me mua, unë ju përqafoj fort nga larg dhe do t'ju lutesha të bënit like nëse ju ka pëlqyer kjo video dhe një subscribe. Ne do të shihemi në video të tjera. Deri atëherë, mirupafshim.